Nisur nga ankesat e shumta qytetarëve për ndotjen e mjedisit në zonat e banuara, avokati i popullit Igli Totozani organizoi një auditorium në bashkëpunim me qendrën rajonale të mjedisit për të gjetur zgjidhje për shqetësimet e ngritura. Avokati i popullit tha se problemet e ndotjes prekin direkt të drejtat e njerëzit dhe premtoi hetimin e të gjitha rasteve të denoncuara. Ne kemi konstatuar se dëmtimi i elementëve mjedisor ka ndikuar drejt për drejtë ndikon vazhdimisht në jetën e përditshme të qytetarëve shqiptar, por veçantë mjedisit është se dëmtimi i tij nuk prek një person vetëm, por prek një numër të gjerë dhe të madh të qytetarësh. Po krijohet një grup i mirë ekspertësh, të cilët po mundohen të kujdesen për mjedisin duke konsideruar atë si pjesë ose si faktor të rëndësishëm për përmisimin e vazhdueshëm të jetës së qytetarëve tanë. Edhe Ministria e Mjedisit mbështeti nismën e avokatit të popullit, ndërsa garantoi se shumë shpejt në parlament do të miratohet ligji që rrit sanksionet ndaj atyre që ndotin mjedisin. Ka filluar dhe është bërë gati drafti i këtij projekti ligji në ndryshimit, i cili do të bjerë, do të shikojë pikat për çështjet e krimit mjedisor, do të vendosë sanksione dhe do të bjerë një përmirësim akoma më të mirë në pjesën e monitorimit të mjedisin tërsin. Gjatë këtij viti, avokati i popullit ka organizuar auditoriume të veçanta për çështje që prekin drejt për drejt interesin e qytetarëve. Mund ta ngrinim sipër edhe më shumë.